Kryeministri Edi Rama mbrojti ligjin e ri për arsimin e lartë dhe renditi sipas tij një sërë avantazhesh të këtij ligji në krahasim me ligjin ekzistues. Një nga pikat më të kritikuara të ligjit të ri është çështja e financimit. Kundërshtarët e ligjit thonë se përmes tij financohet arsimi privat me parat publike, por kryeministri e hodhi poshtë këtë. Sipas kryeministrit, ligji i ri garanton të dy përbërës plotësues me njëri tjetrin, cilsin akademike dhe atë administrative. Rama tha se ndarja e drejtënisme, arsim publik dhe arsim privat është e padrejtë. Rama solli një provojë personale për të ilustruar domosdoshmërinë e ndryshimeve në sistemin e arsimit të lartë për të rritur cilësinë që sipas tij e garanton ligjëri që çon përpara sistemin përmes konkurrencës.